njihuni me qajnë që parandalon sulmin e zemrës. Sulmin e zemrës zakonisht ndodhë kur furnizimi me gjak në zemrë ndalet pa pritmas si pasojë ndonjë blokimi. Si pas studimeve, qaj e zi mund të ndimoj në zvogëlimin e këti sulmi. Si pas të dhënave të publikuara në vitin 2012, qaj e zi zvogëlon rreziqet e sulmeve koronare të zemrës dhe të sulmit të trurit për 10-20%. Në vitin 2000, një prej studimeve më të mëdha mbi ndikimin e konsumimit të qajit në shëndet, ishte publikuar në revista të ndryshme. Studimi kishte analizuar më shumë se 37.000 holandez dhe kishte zbuluar se ata të cilët pinin çaj janë më pak të prirur të vdesin nga sëmundjet e zemrës. Në veçanti, çaji zi ka shumë përfitime shëndetësore për zemrën. Në fakt, në vitin 2012, një studim i publikuar në revista të ndryshme kishte zbuluar se konsumimi i 3 gotave çaj të zi në ditë për 12 javë çon në reduktim të dukshëm të nivelit të antioksidantëve në sheqer në gjak, të cilat na mbrojnë nga stresi oksidativ dhe inflamacioni. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, faktorët e rrezikut që mund të shpihen në sulmin e zemrë janë: konsumimi i alkoolit, pirja e duhanit, shtypja e lartë e gjakut, mbipesha, kolesteroli i lartë, glukoza e lartë në gjak, mungesa aktivitetit fizik e të tjera. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.